Albania. Welcome to Albania. Gjelal Rashiti, mjek i veterinarit.
terminar isso. Dobrosil. Zimer Limani, professor Nesalz. Merita Beciri, studente Bilac. Hasan Bayaziti, arsimtar Oslar. Triton Fazliu, jurist Bujanoc. Almedina Aliu, economiste Bujanoc. Arsimtar Bujanoc. Arsim Krasnici, magister i kimis, Zabrin. Lemane Mustafa, magistre scienzave juridike, Letovic. Ibrahim Ali, afarist consul. Nejat Durahu, economist Bujanoc. Teuta Memishi, infirmiere Bujanoc. Arton Salihu, jurist Bujanoc. Përfaqësues i diasporës. Feride Saliu Shemsedini, master e mësuesis Bujanoc. Lulzim Rashiti, asistent profesori ekonomis në universitet, Tërnoc. Zairi, profesor i artit Bilac. Fitnete Gashi, profesoresh Bujanoc. Ermal Recepi, jurist Tërnoc. Jurist Tërnoc. Sherife Hasani, mjeke specializuar Tërnoc. Egzon Lakna, përfaqësues i shoqërisë civile Bujanoc. Mjek i specializuar Bujanoc. Mirlinda Ajeti, psikologe Bilac. Basri Fejzullahu, magjisteri farmacis Muhoc. Riad Zeneli, historian Nesalz. Shermine Behluli, ekonomiste Luçan. Gafur Fazliu, bici komerc Samolic. Kadri Selimi, arsimtar Bilac. Nergjivane Kastrati Hasani, mjeke specializuar Tërnoc. Agron Aslani, profesor Tërnoc.
Ekrem Xhemajli, biolog, Letovic. Zyrafete Islami, afariste, Bujanov. Jeton Nexhibi, inxhinier, Breznic. Ilir Taipi, inxhinier, Tërnoc. Lumnie Avdiu, daktilografe, Tërnoc. Enver Ramadani, profesor Bujanoc. Basri Veseli, afarist Nesajs. Xhemile Haliti, infirmiere Bujanoc. Ragmi Mustafa, sociolog Tërnoc. Alianca PVD-UDSH në programin e saj parazgjedhor ka parashikuar themelimin e zyrës për diasporë. Zyrë kjo, e cila do të organizojë mërgatën shqiptare të komunës së Bujanocit, do të kontribuojë në koordinimin e aktiviteteve bashk dhe do të institucionalizojë diasporën në Bujanoc. Sonte, kam nderin dhe kënaqësinë t'ia jap fjalën kandidatit për këshilltar, njëkohësisht dhe përfaqësuesit të diasporës, zotri Agron Rahimi. Kam menduar se vetëm gjatë periudhës së verës e mbushim me mërgjimtarët këtë qesh. Por ja që sonte u befasova nga ju. Motra dhe vlezër, deputet të nderuar shqiptar, është ndjeje veçantë të flasësh para jush me përgjegjësi maksimale. Para jush që kaluat në për sfida nga më të ndryshmet. Ju që sfiduat me dekada pushtete të lloj-llojshme, pa dallim ngjyrave politike, dhe prap qëndruat këtu të pathyer. Nëse në botë do të ekzistonte një çmim Nobel për qëndrueshmërinë, atëherë pa dyshim se do jeni ju. Do ju përshkruaja si një pem me degët e saj në për tër botën. Ne, si deg të cilat në çdo mundësi dhe mundësi dhe kohë të vogël vim dhe ushqemi, sepse ju jeni organi vital për ne. Andaj dhe koalicioni PVD-UDSH në programin e vetë la një hapësirë të veçantë për mërgjimtarët, që të krijohen ura lidhëse në mënyra më të organizuara, që përvojën e krijuar e bijave dhe birëve tuaj në pushtetet e ndryshme ku globalizimi po ecën me hapa gjigante, ta shkëmbejnë në mes veti për të arritur objektivat caktuara. Do të vazhdojmë të jeni pra jush me anë të shoqatave, fondacioneve të ndryshme, sa herë të jetë nevoja ashtu si që kemi vepruar gjithmonë. Slogani juaj Dora jon është e hapur dhe dera jon është e hapur dhe dora jon është e shtrirë është sa për kurse po edhe aq krenari. Sepse krenaria më e madhe është të përkulesh para popullit tënd.
do ju shtoj këti slogani edhe një gjë, të përqarë do të qeverisin të tjerët, të bashkuar do qeverisim ne. Ju uroj gjithë se cilit për një fushat shembulltore që u përcjell nga gjithë diaspora çdo ditë. Dhe duke parë këto motra e vlezër mbrapa të formuar në sfera të ndryshme, jam i bindur se fitues do jemi të gjithë. Faleminderit. Faleminderit zotri Rahimi. Ishte një opozitë e bashkuar. Jemi në një aleancë për të bashkuar Bujanocin dhe shqiptarët brenda saj. Njëri ndër këshilltarët që ngriti zërin kundër pabarazisë e kundër padrejtësive. Njëkohësisht, ish ushtar i UÇPMB-s, ftoi ta marr fjalën përfaqësuesi i Unionit Demokratik Shqiptar, zotri Nagib Aliu. Zotri, nderuar praneshëm. Shfrytëzoj rastin që në emrin tim personal edhe të Unionit Demokratik Shqiptar edhe PVD-s s'pari të përshëndes familjet e dëshmorëve, invalidët e luftës, veteranët e luftës dhe gjithë ju ata që jeni prezent këtu. Nderuar qytetarë shqiptarë, sot jemi këtu ditën e fundit për t'ia dhënë lamtëmirën koalicionit LPD-PD edhe doktor Sanchez. Katër vitet e fundit tullheqjes këti koalicioni kanë qenë më të këqija se kur ka ullhec Slobodan Miloševiqi. Nagib Arifi, Yunus Musliu, kam punu për interesat veta personale. Kam përfituar nemën shqiptarve, nemën të luftarve të liriz, të cilën dhanë edhe më të shtrejten, për sot ne takzojmë shqiptarët. Rrënjët e partijës demokratike mos pushkojnë. Popli ka kuptuar. Shumë mirë e dini para 4 viteve kur premtoni dimi vetë punë fabrika ato. Mirë po rrëna ma fumë, ma tashme shë ka qenë mil një lecë e të të provojmë dohonin, për sëri. Kjo ma nuk për ujtë e një shqiptarët. Kurse Yunus Musliu ka luftu për popull, a i këzon t'i poste. Thot njeri ose në skena njerët e oheqin, as këshili nacional, pas kuvendi komunal. Ki është ai patrioti me bateria. Kemi përkujtime dëshmorve, në Dobrosene, sot Brezlic, ku Yunus Musliu thot Kosovë lindore. Kur të vijem Bujanos të të lukina Preshevës, këto mon nuk eksistojnë, s'ka kësi parola. Po, kështë të taro një në mërë. Nderuar qytetarë komunës Bujanosit, ka ardhë koha të vendosëm ne për ne, jo dikush qëtër për ne. Sepse, pi lufte të kënjena 16 vjetë, ne kemi mjetë shumë brapa. Kjo lehtësi ka shkelë edhe në bigjakon e dëshmorëve me punën të cilën e kam bërë vetë, se kam punu për interesa personale. Shumë mirë e dinë e kena pas probleme në emnimin e sheshit, ku shqiptarët se ka votu në Skënderbeun.
progresit demokratik. Edhe thoi se ne jemi shqiptar. A si shqiptar, do shta në Belgrad gjindët dhe një, po jo si këto. Edhe ajnë Belgrad o maj mirë. Nderuar qytetarë, ne si koalicion PVD-UDSH e kemi zgjedhur njerin më të duhur, njerin i cili ka dëshmuar gjatë këtyre viteve se punon për popull. E jo popullin përket, kjo është zotëri Shaif Kamberi. Gjenin dyrisë edhe zotëri Shaif Kamberi, pa të ka burra këtu nuk do të muje dhe të punoje, po me ndimur e këtive edhe ajtë do të shkojët e para. Edhe do të shia rezultatet pas 4 viteve. Ju kisha lutën, as kush nuk ka drejt të fore një mund të ushtërisë rinimtare për preshev me të vjetë dhe Bujanovës. Se i kanë shkelë në bidjakën e dëshmorëve. Edhe kjo monë nuk shkonë, nuk ka drejtë të thirët asë kush. Se shumë mirë e dinë, shka është amanetit dëshmorëve. Nderuar qytetarë, sot është dita fundit. Shumë mirë e dini se të djelën. Me 24 prill, të votoni numri 4 zotëri Shaif Kamberi. Zotëri ju i cilit do të punoj për ju. Zotriju i cilit do të punoj për ju, do të dëshmoj me pun, me pun palos me 24 orë, qofse ka nevoj. Kurse kemi edhe listën për zgjedhjet parlamentare, profesorin ton të kimis, zotrijën Fatmir Hasani. Një njeri i cili ka kontribu për këtë popull, për popullin shqiptar. Jo vetëm për partijin për veprim demokratik, po për gjithë popullin shqiptar. Edhe ju kisha lutur që me 24 prill të votoni numrin 18, zotnijën Fatmir, profesor Fatmir Hasani. Faleminderit. Faleminderit zotri Aliu. Gruas shqiptare, i është dhënë hapësirë mjaftueshme veprimi brenda aleancës tonë. Zëri gruas po dëgjohet mjaft. Ato kanë pranuar që mbi sutpet e veta të marrin mjaft përgjegjësi. Njëra prej tyre është edhe kryetarja e DKS së PVD-s në Preshev, njëkohësisht edhe bartësja e listës për zgjedhjet lokale në Preshev dhe asaj parlamentare të PVD-s, fjala shkon për zonjën Ardita Sinani. Inderuar zoti Halimi, inderuar zoti Kamberi, inderuar zotri Hasani, të nderuar pjesëmarrës, të nderuar kandidatar. Kjo mas, ky masovitet, kjo madhështi e këtij tubimi tregon se jeni gjallë, jeni aktiv, jeni më energjik se kur. Kjo është shenjë e fitores. Kjo fitore po na pret në Preshev, kjo fitore po na pret edhe në Bujanoc, kjo fitore po na pret edhe në parlament. Jam me sigurt që kandidatët tuaj potencial dhe me nkryje me zotin Kamberi nuk do të vinë pushtet për të pushtuar shqiptarët, por vinë në pushtet për të shpëtuar shqiptarët. Më 24 prill, votoni listën e zotri Kamberit dhe votoni numrin, rrëthoni numrin 18 për zgjedhjet parlamentare. Urime me fat. Faleminderit zonja Sinani.
përfaqësimi shqiptarëve është thelbësor në Parlamentin Republikan, sepse në këtë mënyrë mund të parashtrohen problemet dhe sfidat me të cilat po përballen shqiptarët, jo vetëm në Kujanoc, por edhe në nivel të Luginës së Preshevës. Zëri shqiptarëve duhet të dëgjohet edhe atje ku nuk duan ta dëgjojnë. Duhet të dëgjohet edhe para diplomatëve të huaj. Prandaj, kandidati jon për deputet, kësaj herë i takon grupit të njerëzve që kanë përvojë shumë dekadëshe të aktivizimit politik e humanitar. Kandidat ky që ja kushtoi gjithë jetën ruajtjes dhe avancimit të substancës kombëtare. Ftoj të marrë fjalën deputeti i ardhshëm Fatmir Hasani. Luftuar shumë të quhet Sheshi Skënderbej është obligimi madh për neve. Kjo mas po tregon se nuk po e dëshiron këtë qeveri. Me këtë mas ne po fitojmë. Me këtë mas dhe me stafin e zgjedhur në udhëheqjen e kryetarit të ardhshëm Shaib Kamberi do ta shpëtojmë komunën e Bujanocit dhe tër Luginën. Me 24 prill, por i lind komuna e Bujanocit, ajo do të menaxhohet dhe do të ndihmohet në 3 anë, nga kryetari i komunës, nga deputeti dhe nga këshilli nacional. Kjo do të jetë mrekullia e krijuar nga populli. Prezenca dhe përfaqësimi im në Parlamentin Republikan krijon stabilitet dhe siguri në Luginë, krijon kushte më të mira për zhvillim ekonomik, krijon kushte për arsim më të mirë, shëndetësi më të mirë dhe në përgjithësi jetë më të mirë. Me anë të deputetit mundësohet paraqitja direkte e kërkesave tona, mundësohet avancimi i pozitës së shqiptarëve. Ne do të ngrisim statusin e Luginës së Preshevës, ne do t'i mbrojmë dhe do të ngrisim të drejtat e shqiptarëve dhe zëri im do të dëgjohet në tër Evropën e më gjerë. Pas zgjedhjeve, ky vend do t'i nisë bisedimet me Bashkimin Evropian për antarësim. Në këtë proces të drejtat e pakicave janë pjesë përbërse e marrëveshjes për antarësim. Prandaj është me rëndësi që të kemi përfaqësuesit tanë në Parlamentin Republikan. Për të realizuar këtë, me 24 prill, verdikti i popullit po e bën kthesën, duke rrethu numrin 4 për zgjedhje lokale dhe numrin 18 për zgjedhje parlamentare. Urime, Zoti ju bekoft. Faleminderit Zotri Hasani. Kemi krijuar një aleancë me shqiptarët përmes aleancës me UDSH. Si një partner të natyrshëm me mision të përbashkët, kemi udhëhequr bashk deri në vitin 2012 dhe kemi qëndruar përsëri bashk për gjatë kohës sa ishim në opozit. Aleanca jonë në radhë të parë është aleanca e shqiptarëve për shqiptarët. Ftoj të marrë fjalën kryetari i UDSH-s në Kujanoc, Zotri Adem Hasani. Nderuar shqiptar, nderuar El Kamberi, nderuar Hasani, të nderuar pjesëmarrës. Uniteti është bërë te ne me vepër, jo me fjalë.
sepse kemi arritur një aliancë në mes PVD-s dhe UDSH-s dhe popullit. Kemi sakrifikuar në diçka nga vetja, prandaj meritojmë respekt. Populli nuk është një qet njerëzish të mbledhur do si do. Populli është një nocion më i thellë, më i gjerë, ka kërkesa më të mëdha. Prandaj, ai zhvillon luftë psikologjike me vetveten para një dileme të thellë, gjendet të jetë apo të mos jetë. Jeni dëshmitar të kohës se është duke u tkurur. Prandaj, kjo aleancë e krijuar mes PVD-s dhe UDSH-s është shpëtimi juaj. Njeriu nuk lind i varfën, pse e ka falur Zoti, por as pse ka paradikuar natyra, por njeriu e varfënon politika ditore. Populli ju jeni në këtë rast punëdhënësi, ne jemi punëmarësi. Ju neve na afroni punë, ne juve ju afrojmë shërbime. Ju jeni garanca fitores, ne jemi garanca qeverisë së mirë. Të nderuar pjesëmarrës, keni dy oferta pranë jush. Të dielën, data është 24-ti. Ju, para se të votoni, keni armën më të fortë, lapsin dhe fletën, me ndohuni mirë, atë do të votoni ofertën e nderit dhe të moralit, atë korupcionit dhe imoralitetit. Shansi juaj është historik. Është shansi të shpëtohet ki popull njëherë e përgjithmonë nga tkurja dhe migrimi, sepse ki popull e meriton. Nëse keni votuar aleancën tonë me popullin, keni votuar vetë vetën, keni votuar për familjen tuaj, keni votuar për Velninjën tuaj, keni votuar për Bujonovcin, keni votuar për shqiptarët. Me 24-tin, ti thoni stop atyre të cilët javë afrojnë votën e lirë në këmbim me asfaltin. I thoni stop shtypjes, i thoni stop në përkëmbjes, stop urrejtjes. Thoni pro prosperitetit, pro zhvillimit, sepse në këtë aleancë ekziston programi zhvillimor ku dhe të gjeneroj prodhimin e prodhimi dhe të gjeneroj punësimin. Prandaj, keni shansin historik të ndroni këtë situatë. Këtë list e udhëheq njeriu i duhur, njeriu i cili ka vlerët e mirëfillta intelektuale. Është kapiteni ekipit, ai është Shaib Kamberi. Ndërkaq, në këtë formacion, këtë përbërje, janë edhe profilet më të njohura apo me aftësi profesionale të cilët do të promovojnë vlerat e këti kombi në ansamble. Prandaj, shansi është edhe njëherë, po thomë, historik, njëherë përgjithmonë, kësaj klase politike në ikje, t'ja lëmë historisë. Kemi edhe një listë për zgjedhjet parlamentare. Ne, çdoherë gjatë viteve të tëra, kemi pasur pranesh miq tanë ndërkombëtar. Ata kanë qenë me ne dhe gjithmonë do të jenë me ne. Por nëse ne merremi me veten, e ne kemi vendosur të merremi me veten, sepse ne kemi kandiduar një antar i cili do t'i paraqes problemet e tona në parlamentin e Serbisë, atë parlamenti republikan. Ajo është Fatmir Hasani. Ne nuk kemi nevoj për bedel, as për dëni antar të përkatsis nacionale jo shqiptare, sepse bedeli qohët për njerin e smurën haqëllëk, apo për të vdekurin, ndërsa populli ka vendosër kësaj rale të japë votën Fatmir Hasanit. Falënderit. Falënderit, Zotri Hasani. Partia për Veprim Demokratik
si parti e para shqiptare në Lugin të Preshevës, identifikohet me simbolin e saj. Njeriu i cili në kohrat më të vështira arriti të organizojë shqiptarët e Luginës së Preshevës, udhëhoqi në komunën e Preshevës, ngriti zërin në parlamentin ndër vite, ftoi të marrë fjalën kryetarin e Partisë për Veprim Demokratik, Zotrin Riza Halimi. Posaçme, ky shesh ka ditë të kaluarën tonë të mbushet për protesta. Ka ditë të mbushet edhe për festa, kur e kemi pas komplet ansambli shtetëror të Shqipërisë këto. Por për herë të parë, për një fushat zgjallore, kështu po e shoh në këtë numër dhe në këtë masivitet. Kjo, pa tjetër, është indikator, është shej fort i fitores që do të vi me 24 prill. Unë jam i bindon se kjo ekip i kompletuar me gjitha presionistët, i drejtuar nga Shejb Kamberi, është garanca ma e fort që Bujanoci e ka perspektivën. E ka perspektivën për të dalë nga kjo gjendje e fështirë e këture viteve në të cilën u ka të ndisë përshka këtë përgjegjësisë të minimale, përshka këtë mungesës drastike seriozitetit, përshka këtë korupcionit dhe familiarizmit dhe gjitha dëmtimeve dhe keshtrajtimeve që u bënë kësaj populate. Ne për shofni të zgjedhje Partia për Veprim Demokratik i ka disa komponente të unitetit. U përmend këtu se nuk janë vetëm shqiptarët këtu të Bujanocit apo të Preshevës, po e kemi në këto lista dhe diasporën. Ajo është e domosdoshme. Është e domosdoshme për dalë nga kjo gjendje vështirë. Po e shohni se ajo që partia vitin e kalu me statut e kishte para pa, që femrat jenë në gjitha organe me 33%. Dhe shofni se kjo u te i kalu nga konkurenca që tash u kriju, nga aktiviteti që femra shqiptare në këto lista po e tregon, në zgjedhjet të arshme par qëtër duhet të kemi përqinjën e natyrshme, që mas paku të ketë 50%, që kjo ajo që e meritojnë. Ne nuk po dalim vetëm për pushtet lokal dhe nuk po përdorim manipulime dhe poenat lirë politik të folk patriotizmit, se nuk e pranojmë qeverin, nuk e pranojmë parlamentin, se na si patriot në pushtet lokal kinë se bashkojmë me Kosovën. Këto fraza, këto parola u bon bajate, njerëzit e kuptunë, gjithë një ma tepër, po janë vendishëm për gjithë manipulimet me të cilët u bombardun në këto zgjedhjet e kaluara. Dhe tash situatën e kemi qartë, partitë serioze, ashtu si është Partia për Veprim Demokratik, del me ofertë gjithë përfshirëse, edhe për të zgjidhë problemet lokale, që janë të ronda, shumëta, me miliona probleme ka kjo populatë. Dhe këtu është e absurdi, kur ka mas shumë të probleme, të partë të komunave kanë ko mu marë me shkencë, kinëse me shkencë, e nuk merën me problemet e populatës. E nëllën qëtër, derin me dveqë, më rrinë mesajët për bojkotë. Këtu është paftyrësia, ku është ndjenja për burimin e asaj që ata njërës që dolen ka PVD-ja, e kanë marrë shkollën e PVD-s, prej nga logika e bojkotit. Më koni për të shësë këjnë regull, se në start kanë darë me manipulime. Si mundet një njeri që del nga shkolla e PVD-s,
me dalë me rejt popullatën se ma mirë është me bojkotue. Kjo është strategji kombëtare. Ska që të fjallë, ska që të kufit. Ata që kanë dalë kundër asaj që sheshit që të Skënderbeu, du të pak në vendin e ty dhe mu këthim brapa. Njerëzit presheve kanë humë vendin e punës. Atër kur kanë kundërshtu mu largu e emri Skënderbeu gjimnazit Preshevës. Dhe në këtë ko, kushtet të këti sistemi demokratik, kur gjimnazit ju këthu emri Skënderbeu, me qenë dikush, shqiptar, që pol shqip, shkru në shqip, ashtu si thanë tjeta par vjetë për këshillë nacional, edhe me qenë kundër emërtimit Skënderbeu, prap kjo vetëm trahti kombëtare dhe s'ka emër tjetër. Me qenë dikush kundër e mërtimit të rrugës Recep Hasari, dine që s'ka ndjenja asë qëtaris e asë ndjenja për demokracin që Recep Hasari e ka bruar në Bujanos. Dhe këto janë absurde, këto janë absurde që ne për indëgjojmë nga vëllezrit tonë. Dhe është koha, kjo ekip që për e shofni, me programin që për e prezenton, t'ja dërgon vendin e dur në opozit, t'ken ko me mendu, me gjyku drejt dhe në darmen atë dhe t'i hipët një shansë, por jo me këto gabime që i kam bo në këto 4 vite. Andaj unë jam i bindur me këtë atmosferë që për e shof këtu, me këtë entuziasme, me këtë halë, këto ditë që ju kanë betë, tregoj unë i njerëzë, se s'ka shansë tjetër, s'ka rrugë tjetër, përveç këti programi, përveç këti me kandidatëve që i keni para veti, që janë të gjendje me marë përgjësin, me marë përgjësin në kohën më të shtirë. Ashtu së ku që i kemi marë pa 26 viteve. Atërë kemi dalë balhapën, edhe kësaj radhe jo mi bindun se ju, duke rëthu numrin 4 për zjedhe lokale, edhe numrin 18 për zjedhe parlamentare, ju do t'i hapë një rrugë prosperitetit Bujanocit, me fat unime. Falemderit zotri Halimi, i konsideron shqiptarët për te i gjdo politike dhe për vizion ka bashkimin e tyre. Është një lokomotiv për zhvillim, një lider i vetëm për të vendosur drejtësin bi korupcionin, barazin bi pavarazin. Është simboli në kuadrimit të tërinjve në politikë, ruajtjes së raporteve të mira me të gjithë. I angazhuar gjithnjë për shoqëri më të ndershme, më të drejtë, një shoqëri me perspektiv dhe me rëndësishmja, një shoqëri më të barabartë. Ftoj para jush, partësin e listës PVD-UDSH, kryetarin e arshëm të komunës së Bujanocit, zotri Shahid Kamberi. Përgatitjet për këto zgjedhje, shumë bashkëpunëtorë, gjithë këta që janë prapa meje dhe shumë atje që janë mesin tuaj, më kanë bindur që të konkuroj për këto zgjedhje. Kanë thënë,
Kam kënë se je njeri i duhur, por ju e patë edhe vetë. Nëse jam i duhur, jam se kam suar nga Mëjmiri, kam suar nga Riza Halimi. Prandaj, e përshëndes me një përshëndetje të veçantë, ashtu si kurse edhe kryetaren e degës së PVD-s në Preshev, kryetarin e UDSH-s, gjithë bashkëpunëtorët e mi të tjerë. Me 24 të muajit prill, është një datë e veçantë, por gjeneratat më të vjetra e kujtojnë edhe 24 prillin e vitit 1999, ditën kur tërnovësit i kishin ardhë tesat për mobilizim të dhunshëm dhe që e kanosnin edhe me më të keqen. Një person i cili mori mbi supet e veta përgjegjësinë e gjithë fshatit tha, unë do të shkoj dhe nëse vritem, të vritem unë, po jo tërnovësi. Prandaj e përshëndes përzemërsisht Nexhmedin Saqipin. E than edhe parafolësit se ne kemi nisur një fushat më të gjatë se të zakonshmet. Kemi nisur një fushat të përgatitjes së degës tonë, Partisë për Veprim Demokratik në Bujanovc, që nga prilli i vitit të kaluar, kur kemi nisur zgjedhjet brenda partisë, kur jemi munduar që në çdo vend banim, në çdo ndegë të tonën të seleksionojmë njerëzit e duhur, ekspertët e duhur, për situatën e duhur, sepse Bujanovci ka nevoj. Ka nevoj për kuadro të reja, ka nevoj për freski, ka nevoj për infuzion. Dhe prapameje janë gjithë kandidatët që këtë mund t'ja japin Bujanovcit. Programi jonë zgjedhor është falosur në çdo nëndegë, në detaje e kemi prezentuar. Kësaj here, unë do të potencoj vetëm disa nga pikat kryesore. Reorganizimi administratës, ta bëjmë administratën e që i përgjigjet sfidave të proceseve të integrimit në Bashkimin Evropian, jo një administratë të trashiguar nga periudha e komunizmit. Risia cila do të jetë, u përmend që në fillim, zyra për diaspor që ka për qëllim të bashkërendoj marrëdhëniet me diasporën, por jo zyre në të cilën diaspora do të pijë kafe, por zyre në të cilën me diasporën do të hartojmë projekte të përbashkëta zhvillimore për komunën tonë. Subvencionimi apo ndihma prodhuesve të vegjël, prodhuesve të mesëm, bujqve, dhe çdo individi që ka një ide për të nisë spaku një iniciativë, do të qetë njërisit tjetër. Mjetet e bugjetit komunës Bujanovcit do duhet që në format të ndryshme të kthehen qytetarit tonë. Mjetet e bugjetit komunës Bujanovcit do të kthehen qytetarve për mes subvencionimeve. Mjaft më asfaltomanis dhe asfaltomaniakve. Partneriteti me biznesin ton duhet jetë një ndër pikat më të rëndësishme. Partneriteti në uljen e taksave, por edhe që biznesi të krijoj vende të reja të punës për të rritë tanë. Raporte partneriteti me çdo partner koalicioni, nuk vjen shprehje kur fa raporti në nështrimit qëfar e kemi aktualisht tash. Nuk ka partner koalicioni që mund të në detyrojë të nështrohemi dhe të bëjmë kompromise të kalbura në dëm të interesave tona, në dëm të interesave të shqiptarve. Dhe mbi të gjitha dhe më elementare, është të eliminojmë përçarjen e krijuar në 4 vitet e fundin ndër shqiptarët, të ndërprejmë praktikën e krijimit të shërbëtorve të kryetarit dhe atyrve që kryetari i ka shpall traltar apo i ka shpall armiq.
ta ndërprejmë praktikën e kafeneve të kryetarit dhe të atyre tjerëve, të ambëltorëve të kryetarit dhe të atyre tjerëve, të taksive të kryetarit dhe të atyre tjerëve, të furrave të kryetarit dhe të atyre tjerëve. Janë të gjithëve, janë të shqiptarëve. U përmendën nga parafolësit dështimet e 4 viteve të shkuara, dështimet e shumta të premtimeve të dhëna në një shizofreni premtuese në qëfar ishte në të mëndimi atim letën. Dhe në dështimet të cilat duhet të përmendën, janë dimi vendet e punës të premtuara, është fabrika në Dobrosim, është villimi hofshëm ekonomik i Bujanovcit, është villimi hofshëm ekonomik i premtuar i Bujanovcit që përfundoi në një partneritet me Margegaj. Asociacioni apo asocioni që i thëshin që vdiq që në lindje, degradimi i skajshëm i gjengjes në arsimin Shqip, prej 6 shkollove në gjuhën Shqipe, 5 prej tyre, në vazhdimësi kanë qenë në masat të dhunshme apo në masat të përkoshme. Nëse cilën prej tyre janë ndruar ka 4 apo 5 drejtor, në vërtet ushtruz dhe tyre se jo drejtor. Edhe sot kur kanë mbetur vetëm 3 ditë, para përfundimit të këti mandati, shkolla më e madhe filore në Tërnovës nuk ka drejtor. Dhe kjo është dështimi kryesor i politikës aktuale. Përjashtimi i shqiptarëve nga puna është po ashtu një çështje e cila bje rënd mbi supet e këtyre që peqeverisin komunën deri me 24. Dhe ajo që e përmend, refuzimi i votimit të përbashkët për emërtimin e këtij sheshi Skënderbej është mbi të gjitha kulmi i dështimeve të një pasnjëshme në 4 vitet që shkuan. Në esencë, sot 4 vjet pas përfundimit të mandatit 4 vjet qar, ne me të drejt mund të ashtrojmë pyetjen: me çka kërkojnë të krenohen ata që po kërkojnë të vazhdojnë më fuqishëm? Me përjashtimin e shqiptarëve nga puna, me përjashtimin e inxhinierëve, me përjashtimin e motrave tona, me dërgimin e grave shqiptare me pastruar katundet serbe. Me këtë të krenohen. Me shesh rrotullimin në hirje të Bujanovcit që kushtoi 726.000 euro, cilin hin njerëzit po s'din ka dalin. Apo me faktin se lumin e Tërnovësit do të rregulloj kompania nga Kragujevci, bagerat e Kragujevci të rregulloj lumin e Tërnovësit, bagerat e Tërnovësalive rrinë për skaj lumit. Asesi, të gjitha tubimet që i kemi mbajtur dhe ki i fundit këtu, dëshpon qartë se populli do më tepër se gjithçka unitetin e shqiptarëve. Prandaj do t'i thoj jo atyre që përçan shqiptarët në këto 4 vite. Dhe e gjendur në një zorë të ballafaqimit me votën, me dënimin e qytetarit, kjo qeverisje ka nisë një fushat të tjetër, një fushat të tentimit të blerjes e votës, të blerjes e votës të lagjet dhe në familjet që janë në asistencë sociale. Kompanit caktuara të angazhuara në këtë drejtim, natë e ditë përpunojnë, mos përmundohen që të sigurojnë sa më te për vota, edhe duke i blerë ato. Vota është arma kryesore në të drejtën qytetare. Vota është arma kryesore e njeriu të lirë, sidomos njeriut që pretendon të jetë pjesë e bashkimit evropian. Vota është ajo me cilën ti e dënon një qeverisje. Vota është ajo me cilën ti, nëse duhet, edhe e përkrah një qeverisje. Prandaj, të nderuar pjesëmarrës, ju këtu dhe gjithë ata që do të shohin këtë në transmetime televizive,
votën tuaj mos e shetni. Jepjani votën, po jepjani votën sipas bindjeve tuaja. Vota është e shenjtë dhe vota nuk guxon të shitet. Jepjani votën atyre që preferoni. Jepjani votën numrit 4 dhe jepjani votën për shqiptarët. Jepjani votën numrit 18. Prandaj të dielën e 24 prillit ftoj që në mënyrë masive, në mënyrë dinjitoze, në mënyrë të qetë, në mënyrë të ndershme të dilni të votoni numrin 4, të votoni edhe numrin 18. Sjellja qytetare është më e rëndësishmja, sjellja e butë është më e rëndësishmja. Du vetëm një citat. Të më fale imam i nderuar, po do të marrë pak nga... Sjellja e mirë, ka thënë pejgamberi islam, sjellja e mirë shkrin gjunahet ashtu si që shkrin uji akullin. Sjellja e keqe, anulon veprat ashtu si që prish uthulla mjaltin. Prandaj, me sjellje të mirë... Me sjellje të mirë dhe me votën tuaj, të përkrahet një lëvizje, një aleancë e dy subjekteve politike e cila po bëhet filozofi populore në Bojanovës. Të përkrahet për të unifikuar shqiptarët, të përkrahet për të përparuar Bojanovësin, për të quar Bojanovësin drejt integrimeve në Bashkimin Evropian. Krahas zgjedhjeve lokale, si që përmend, dhe me arrim pjesë si e vetmja parti në bashkëpunim me UDSH-n edhe në zgjedhjet parlamentare. Është me rëndësi të veçantë që shqiptarët e Luginës Preshevës të kenë përfaqësuesin e vetë në Parlamentin Republikan. Është me rëndësi se ky shtet po fillon përgatitjet për bisedime me Bashkimin Evropian, për bisedime në të cilat do të përcaktohet korniza ligjore dhe kushtetuese për drejtat e pakicave. Kush mund tjetër të flasë në emër të shqiptarëve nëse nuk fol një shqiptar? Dhe në këtë drejtim, kjo ka qenë një mundësia më e mirë për të unifikuar faktori politik shqiptar. Dhe në këtë drejtim, kryetari i PVD-s që në fillim, me shkrim ju ka drejtuar kryetarëve të gjitha partive për t'i kërkuar bashkëpunim dhe bashkërendim dhe për t'i kërkuar unifikim që të dalim bashk me një listë parlamentare. As njëri prej tyre përveç UDSH-s në Bojanovës nuk ju ka përgjigjur kësaj kërkese. As njëri prej tyre nuk është për unitet. Ata kanë thënë se nuk na duhet deputeti. Unë pyes publikisht, nëse nuk na duhet deputeti, cilë është arsyeja që të njëjtit njerëz të ndihmojnë Zukurliqin të marrë votat e shqiptarëve në Bojanovës? Cila është ajo arsye nëse nuk na duhet deputeti? Është me rëndësi që në këtë proces të kemi përfaqësuesin tonë dhe ne jemi munduar që nga radhët tona të përzgjedhim një kandidat të devotshëm, një kandidat i cili jo vetëm vetë, por me tërë familjen i ka dhënë një kontribut që është të rëndësishëm çështjes shqiptare në Bojanovë dhe në Luginë të Preshevës. Prandaj ai meriton përkrahjen. Për të na dhënë përkrahjen këtu, për t'i dhënë përkrahjen listës tonë lokale, për t'i dhënë përkrahjen listës tonë parlamentare, sot mesin tonë kemi edhe delegacionin nga Medvegja. Ata do t'japin kontributin e vetë, maksimal që ne të kemi përfaqësuesin tonë. Mesazhin e fundit e kam për një kategori të veçantë të antarëve dhe simpatizantëve të PVD-s dhe UDSH-s. Komisionerët që nga ki moment, që nga ora 24 sonte, e deri në ora 20 të dielën, janë personat në duart të cilve mbetet fati i këtyre zgjedhjeve. Ata janë një 300, ndoshta nuk janë shumë, por vetëm kujtone, 300 burra janë dashë të ndërbeot për ta marrë krujën nga një përëndori, qëfar ka qenë përëndori Osmanit. Dhe këta 300 burra, të këta 300 burra që duhet të përkujdesin për votën e antarëve dhe simpatizantëve të PVD-s dhe UDSH-s,
të gjithë atyre shqiptarëve që votojnë për unitetin që ndron barra e ruajtjes së kësaj vote. Këta ne deri sot e mbollëm dhe e përgatitëm bereqetin. Bereqeti duhet të korret të dielet. Këta burra duhet jenë raketat anti-breshër, do një breshër i veçantë si në 2010 në mostar vjerë, sepse kutit e votimit duhet të ruhen në mënyrën më të mirë të mundshme. Prandaj edhe përgjegjësia shumë e madhe. Përgjegjësia e tyre nuk është vetëm për antarët dhe simpatizantët të PVD-s. Përgjegjësia e tyre është për të gjithë ata shqiptarë që votojnë për unitetin. Përgjegjësia e tyre është për gjithë Bujanovsin, për gjithë shqiptarët. Të nderuar pjesëmarrës, me 24 të muajit 4, votone numrin 4. Por, fitoria e numrit 4 do tjetë e mangët nëse ne nuk arrim që të kemi fitore edhe me numrin 18. Që ne të kemi përfaqësuesin tonë në parlament, që ne të mos nëmë të tjerët që në emër tonë të flasin. Pra ndaj votone edhe numrin 18 dhe Fatmir Hasani. Ju falenderit. Është hera tretë që po kandidohen për kryetar komune, e treta vërteta, sigurisht. Është të tri herët kam marrë buqete me lule dhe jam kam dhuruar kandidateve tona. Kësaj radhe do të bëj një përjashtim. Në mesin tuaj atje kam një person të veçantë, e cila në këto 4 vite ka lëbuar për mua aq shumë sa që e meriton që këtë buqet t'ja falë. Është halla ime që është edhe në cilësin e prindit.